Në ditën botërore të akreditimit, institucione vendore dhe partnerët ndërkombëtar theksuan rëndësinë e cilësisë, besueshmërisë dhe të standardeve për zhvillimin ekonomik të Kosovës dhe integrimin e saj në tregun evropian. Në një aktivitet të organizuar nga Drejtoria e Përgjithshme e Akreditimit, Ministrja në Detyre Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, Mimoza Kusari Lila, tha se akreditimi është një nga mekanizmat kryesor që garanton cilësinë e produkteve dhe të shërbimeve në vend. Jemi duke punuar në kornizën ligjore, duke përafruar atë me legjislacionin e Bashkimit Evropian në përputhje me obligimet që rrjedhin nga Marrëveshja e Stabilizim Asociimit. Në kuadër të këtij procesi reformues, po punojmë për ristrukturimin organizativ të ministrisë dhe agjencive në kuadër të ministrisë tonë. Ky riorganizim do të rrisë efikasitetin dhe transparencën në punën që bëjmë për shtetërorët e Republikës. Në këtë ngjarje foli edhe udhëheqësi i sektorit për çështje politike, ekonomike dhe integrim në zyrën e Bashkimit Evropian në Kosovë. Plani rritjes së BE-s ofron Kosovës mundësinë që të integrohet në zinxhirin e vlerës dhe të përfshihet në tregjet e përbashkëta. Po ashtu, vlerësimi i konformitetit dhe akreditimi i produkteve në sektorët e industrisë dhe të bujqësisë luajnë një rol kyç në këtë proces, veçanërisht për bizneset eksportuese. Ndërkaq përmes një video mesazhi, Drejtoresha e Përgjithshme e organit belg të akreditimit Belac dhe presidenti e organizatës evropiane për bashkëpunim në akreditim, vlerësoi punën e Drejtorisë së Akreditimit të Kosovës. Ju duhet të ecni në hap me zhvillimet e shpejta teknologjike, t'i kuptoni standardet dhe metodologjitë e reja, si dhe të siguroheni që vlerësimet tuaja të mbeten të qëndrueshme, të paanshme dhe të besueshme. Kjo nuk është një detyrë e lehtë, megjithatë, përmes punës ju bëni një ndryshim shumë konkret. Dita botërore e akreditimit shënohet çdo vit për të promovuar rolin e akreditimit në garantimin e standardeve, sigurisë dhe besueshmërisë në tregjet moderne.